Gjithashtu prej sharrimeve, prej shenjave të kiametit që janë përmend në këtë hadith, është çka të shohësh njerëzit e zhveshur dhe të zbathur që bëjnë gara për objektet mëdha. Tash isha unë në Arabi. Edhe po shoh ndërvesa të mëdha 70 kalçe, 100 kalçe. I keni pa dhe ju po shemo në Dubai, në Abu Dhabi, isha unë në Kuwait tash. Edhe të shkon, pa tjetër shkon men kjo hadith. I shohish njerëzit gjveshur, zbafur, bëjnë gara, ku shka me bo në tesa matë mdoja. Ulemat që kanë thonë, thonë, kjo pjesë e hadithit, tregon, fesadin, prishjen, e sistemit të fes edhe dynjas. Se këta njerëz që investojnë kash kapital, në do objekte, nuk mujmë janë zirë kur 20 miliard për shemë Burj Khalifa në Abu Dhabi, 20 miliard. Kur janë zirë të pare? Kur janë zirë të pare? Ama qka investim vese mu bo me emën, me famë, mu abet. Thëllu le matë, me këtë gjënë, ka deshme në drugu për nga mire samë, se ka mu prish feja edhe dynjoja për njerëzit. E prish e feja si ndodhë, thot kur kryetart e njerëzve bon fukarat e djeshëm. Dhe i djeshin fukarat, s'kishtë qka me hangër me pi shkretin, zal. S'kishtë naftë para 45 vjetëve. Sot Allah e ka sjellë naftën, fukarat e dunjohës, sot bot dhe ngin i dunjohës. Aje qka bon? Zakonisht bot zulumqar, hilegji. Edhe kështë e vërtet, për shumë dhe të na. Kush u bot pasanik shpejt, nuk i din me respektu njerëzit. Akraban, farefisin, kojshin, fukarat, nuk din. Se shpejtu ka posin, ka dhe knash në unë njerë, masën e për tjertë. A ma e që ka posë zëngilëgin lozë, që themin asoj, dem babadën, a i din rejnët, asoj thut aristokraci. Që të mon, edhe gjyshi, edhe stërgjyshi, janë marrë me trekti, janë marrë me biznis, kanë posë pasoni. Së jam i pari që i bo në unë 100.000, 100.000 euro, ose 1 milion. Aja, di në rejnin. Se është kryu një, edhe po e shojmë tash në për disa filma që i po japin tash turqit, që dhe më thonë punë e aristokracisë dhe më thonë. Edhe për para ka pas komunizmi, këtu i ka prinsë të rejnë. Është ditë familja dhe më thonë e qehave, familja dhe më thonë e tokave që ka pas, e kafshë që ka pas, se cila është ditë. Edhe familja roktarëve është ditë. Edhe se cilje ka qua tjetin e vetë si pas aso që ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andë kë njeri i fukara dirgje, kur bëhet pasanik, bëhet zullumqar, mundohet që këtë pasurinë e dynjasë me marë për veti. Edhe mës me adhon hakin askuj. E prisha e dynjasë, që shnovë, atëre kur prishet dynjoja, fillot prishet edhe dini, pëse njëzit fillojnë mi besu ati që rejnë, mës mi besu ati që është i vërtetë. Me qeni sigur të këtë rathari, a mos mi besue ati që është besnik. Edhe flasin gjahilat për punë të mdoja, e heshtin ulemaja, e atëre, si kurse ka ardhë në hadith, flasin njerëzit e thjesht për punë të mdoja. Edhe kjo është temë, këtë në e shohim. Kush mërin fol, për qëfar të shtema, qëka dhe me fol, për politikë të partë jemi, për ekonomi të partë jemi, për medicinë të partë jemi, për qëka dush folim na, për kulturë të partë, për libra të partë, për intelektualizëm të partë, qëka dush folim na? Ka darbe nuk është e punë, kush më një me folë? Ka rënë. E kështu, dhe më dhëmë pegamesëm, ku a thonë, njës e gjveshme të zbathur, bëjnë gara, ku shë më bëndu të se më të mëja, të regonë se të ata njërës të shpish edhe dini, edhe dynjaja. Pse se ka, i thuhet ka investime matë logjikshme se sa me ndërtuat të objekte. E ma se ne Dubai, për shemë, Dubai, vjetë, ranë krizë ekonomike, minus 30 miliardë. E u deshë e Budhabi, minimuë. Për me të regu se nuk është ma beti ajo që shihët veshë. Se nuk është investimi veshë me boti hotele edhe restorane. Nuk është e investim. Investimet kapitale janë në zhvillimin e industrisë, për shembull, aty më Allah u ka dhënë naftë, u ka dhënë gaz. Si ata ta prodhojnë, domethënë, bëjnë fabrika të mëdha të vetat për prodhimet e derivateve të naftës, për shembull, derivateve të gazëve.
Unë ndëgjoj dhe lexoj për shembull gjermanët janë munduar me bë fabrikë të madhe në Katar. Se si gazin me shëndruen trajt ngurt, se gazi është trajt plangut. Me bë trajt ngurt që me bëjt malet pas e mes me pas nevoj ti me bëjt në për tokë. Shembull es në Iran, es në Gjorgji, e që e ndeti, e masene, a ka Balkoni, a ka Republikat ish bashkimit sovjetik, ma beti i gasjesa, që luftët e mba pas e bon, ka kam shku gasjesa, kam shku ka Turqia, kam dojtë detë me zhe, a ka marrë ka Balkoni, sistemi ambo, këtë ma beti janë. Edhe njëra për shkaqeve të disa luftave që bon, janë këtë punë. E ata kanë menu se si me e bon trajtën e ngurtë, që mëse pas nevoj me kalu në për shtete, po me bashkë me mjetët tjera. E ta shti Allah të ka dhënë pasunit, ti pëse si e bënë këtë punë? Blej ingjenjerat, blej shkencëtarët, ki pare, jo me dhënë pare ti, e ka po 10 milion, i ka kushtu një brev i dimrit, duke e stolis me arje, me argjente, me diamant në Dubai, për shemë. Ose me bo gara, kush ka me morë futbaleri më të madhë, ose me bo gara, kush ka me bo... Dhe më thonë, pisen më të mirë të formulave, ose të me bogara, ku shka me marë 2020, për shemë punë e Katarit. Ka punë më të mëje se kjo. Ama, që ka thonë për nga me nësëm, kur të zhveshujt, zbathurit, bëjnë gara me zvetit ndërtimin e objekteve të mëdoja, kjo është peshenjave të kiametit. Normalisht kjo është peshenjave të vogla të kiametit, se për me kontë mëjat, janë ato që përmendën pak më herët. Që të qoftë, këta dy cilësi që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zhveshur, zbathur fukara, bëjnë gara, tregojnë për mbytyjen e gjërave. Tregojnë se vlerat janë humbë dhe janë tretë në mesin e njerëzve. Se peshorja nuk mat drejt. Se koha edhe njerëzit kanë ndrur. Edhe amaneti i është dhënë atyre që nuk e meritojnë. Përndryshe, nëse njerëzit i kthehen regullave të fesë, Kur'an dhe sunet, apo adetive dhe zakoneve që janë kanë zonë vend, do të ishte jetë më mirë, por ata i kanë dhënë përparësi efsheve të tyre, pasioneve të tyre, edhe puna ka ardhur në këtë gjë si ka ardhur. Gjithashtu prej shenjave dhe mësimeve që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se e qorton pejgamberi sa lavdrimin dhe mburjen sidomos në ndërtimet e mëdha të padobishme, si kjo tregon në israfin dhe luksin e tepruar e cila është e ndaluar me fe. Edhe kjo normalisht çdo ndërtim i pa nevojshëm, i pa arsyeshëm, edhe fetarisht, edhe ekonomikisht, është harxhim i tepruar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë çdo dinar që harxhon është sadaka, veç dinarit që harxhon gur nuk është kundërshtim. Andaj, muslimoni edukohet me jetu jetë, jetë, në më thonë, të matur mesatare. Asë shumë luksus, e asë me hjek edhe me vujtë, nëse ki mundësi. Ama jo me bo t'i përshimu, je 5 antar, me bo 500 metra katorë shpijen. Shpijen, jo bori. Qëfar do bije kipi asaj? Për 5 antar dijet, ka statistika botnore. Për 5 antar, përshimu, sa... Meza katëror i duhet asa ati. Pse se është harxhim? Se në manë, për shemë unë e di, për rasteve këtët e në shkop, kër Allah kër Allah dhu gjelal i dha pasunit disa muslimanve, vrapot bën shpia të rekat. Ama e ka, aje shpia të rekat ka rend. Aje shpia të rekat duhet me pas një apo dy pastruse. Me pas një apo dy izmeqarë. E kur i bën shpia dy trekat, e masene ka ishë nuse se se pas përmujna me i fshin. E sa ishë në dvogle, të mamë, këti i bëshin, kur bën të mdoja, se përmujna me i fshin. Pse, ku ke më abeti pas aristokraci, për para kam pas shpia të mdoja, ama ka pas rënd. Që ta është ti me shku në Arabi, për shenë kanë shpia të mdoja, për i ka 4-5 izmeqari ka. Edhe e ma shpia në mdoja. Ama ti me një nuse në shpia, nona e së mund, që shkime në mojë trekat shpia në pasër, thë në manë. E mëse nga dhe mshel dherët, e mshel atë, po pëse e bonë atë e shpi? Me mojtë mshela. Jo një, të shko pinë shku pëderin së trukë, në djathë dhe të majtë udhës, shef me qindra shpi atë moja, të rekalë që atë mshel të kejtë. Investim i pa arsyeshëm, investim i pa logjikëshëm. Është argument i kësaj, kur njëzit e zhveshën,
zbafën fukara. Allahu ka dhënë pak parë, jo pak parë, po kanë shkuat në Zvicër, në Gjermani, kanë marrë kredit bankë dhe kanë bënë 100.000-200.000 euro me kredit. Tu menu se këtu është shpëtimi. Këtë dunjoja po ka dhënë se krediti nuk ka fajde. 158 banka në Amerikë kanë falimentu për shkak kamatës. Banka. Si jeti ma i menjëm se ata, ta janë doktora shkencët ekonomisë. Me përvoj 50 vjetë në ekonominë, biznis të bankave. Edhe fund ka falimentu. Pse? Jem haka Allahu riba vë jurbi sadakat, Allah e shkatron kamatën. Fukaraja janë ka shku në Zvizë, në Gjermani ka marrë 100.000-200.000 pi bankës dhe me nështë që ka bo, ma i pasi dunjës, ja për vëllat, nuk është e pasëri.